Alp Telecom ka festuar 100 vjetorin e krijimit të tij, që përkon dhe me 100 vjetorin e pavarësisë së vendit. Në ceremoninë organizuar me këtë rast, ishte i ftuar kryeministri Sali Berisha, kryetari i opozitës Edi Rama, deputet, ministra dhe përfaqësues të trupit diplomatik në vendin ton. Përfaqësues të firmës turke Çalik, që ka privatizuar Alp Telecomin që nga viti 2007, kanë vlerësuar themeluesit e Alp Telecomit që në vitin 1912, ndërsa duke u kthyer në ditët e sotme, u shprehen se përhapja e teknologjisë në të gjitha skajet e Shqipërisë nëpërmjet Alp Telecom do të vazhdojë për t'i ofruar një shërbim sa më cilësor klientëve shqiptar. Ne ishim të ndërgjeshëm për përgjegjësinë tonë kur privatizuam Alp Telecomin në vitin 2007. Infrastruktura, ndërtimi i infrastrukture është themeli i ecjes përpara të një shoqërie, ecjes përpara të individëve që duan informacionin. Dhe si Alp Telecom ne punuam të çonim në çdo kënd të Shqipërisë teknologjinë, duke ecur kështu paralele dhe me politikën e shtetit shqiptar, me politikën e nisur nga qeveria dhe kryeministri. Kryeministri Sali Berisha, që në fillim të fjalës së tij u shpreh se për ulet me respekt ndaj themeluesve të Alp Telecom, të cilët në kushtet më ekstreme infrastrukturore shtrin linjat e para të telekomunikacionit. Sot është një rast për mua të për ulem me nderim të madh para atyre grave dhe burrave që themeluan Alp Telecomin e shtetit shqiptar 100 vjet më parë. Të për ulem me nderim dhe shprehim mirënjohjen tonë ndaj atyre qindra e qindra punojësve të asaj kohe që me shpejtësi të madhe shtrin në mbar vendin linjat e telekomunikacionit në një vend ku autostradat më të gjera ishin rrugë të qerreve dhe në tërësi sistemi rrugor përbëhej nga shtigje mushkash. Ata në terren më të vështirë, në kushtet më të vështira, i dhanë Shqipërisë së pavarur infrastrukturën e parë moderne dhe ndikuar në këtë mënyrë me vendosmëri të madhe në konsolidimin e shtetit pavarur shqiptar. Aktivitetin e ka përshëndetur dhe ministri i Inovacionit dhe Teknologjisë Gens Polo.